Po, na po. Fjalit politikisht janë të qarta të lezushme. Po, po janë. Berisha, ishte aksioni koordinuar, apo jo, me Amerikanët? Po, apo... s'fa koordinimi, për përlene, këto një fëmi vogël, sot me gjithë mesatare, dhe që kjo punë, me të sot shte koordinume. Zori madh, o, kërë, të flasë me objektivisht, zori madh ka qenë, zori jashtë zakonshëm, shësimi jashtë zakonshëm, mi ambasadës Amerikane, që u që para mes natë me shku, mi lutë, dhe tha që s'mora përgjigje, po presë përgjigje. Po? Për me i shty taktikat e operacioneve policore, rrjedhimisht me shty edhe implementimin e marrëveshjes, sepse të krijon, po krijon teren Serbia. Ata janë industri e madhe informacionit që kanë informata nga gjithë burimet. Po është evident. E din, lërim që atë teren, atë situat, ka mujtë me abuzu shumë Serbia e Afganistan. Dhe a e abuzoj? A? A e abuzoj? Kush? Serbia. Dhe a ngojti që vidi, a u koordinu? Nuk në lanë... Po a lu i dosë? Po a lu i dosë? Me tja për lu dojë zhudin kosh, i të banë, të lutëm. Nuk në lanë me abuzu. Neve, së në lanë. Neve, të lutëm shka ta notën e aso, atë notë ku i dulën 12 notës. Nuk në lanë. A pas dojë ove njërë, tha për shka këte fake newsave, do më honë dezinformimi total edhe keq kuptimeve. Tha ju lutëm, po presë shtyne edhe po ju presë, tha. Me pas koordinu aksionit policërës, zoti Goshi, nuk ishton. A i s'kishton po ju presë, që e kishtë ditë që ju në morë veshë.